Të nderuar shqiptar, vëllezër dhe motra, mirë se vini prapë në programin ton Njihuni me shqiptaret në Australi. Sot gjendem në qytetin e Shepertonit, një qytet I cili gjendet 200 kilometra jashtë Melbourne-it. Ky qytet ka rreth 60,000 banor, mbi 3,000 prej tyre janë shqiptar. Komuniteti shqiptar në qytetin e Shepertonit ka një histori shumë të lashtë, hiç më pak se sa 100 vjet. Sot kam derin që në intervistë ta kem dy persona. Personi parë është Ridvan Ahmet, një bashkëdhetar I joni shumë I respektuar jo vetëm në qytetin e Shepertonit, por në tërë Viktorinë. Dhe gjithashtu do ta kem një intervistë edhe me imamin e xhamis më të vjetër në shtetin e Viktorisë, domethënë xhamin shqiptare të ndërtuar në Shepperton. Kur është pyetje për Ridvan Ahmet, na tregon se babai I tij Nesimi kishte ardhur në Australi kur ishte vetëm 16 vjet. Domethënë ka ardhur në vitin 1928. Me ardhin e tij dhe familjes së tij në Australi, fatkeqësisht agja I tij, vllai I babait të tij, Zalo, kishte pasur një aksident dhe kishte vdekur, duke lënë gruan e tij Hatiqen me 5 fëmijë. Babai I Ridvanit Nesimi nuk kishte dashur që t'i len ata fëmi jetim, pra kishte martuar Hatiqen me 5 fëmi dhe ata kam pasur edhe 3 fëmi të tjerë, Ridvanin, Bedriun edhe Ramadanin. Dhe Ridvanin na tregon se si asnjëherë nuk kanë qenë në gjendje ta din se me të vërtet nuk janë vëllëzër dhe motra prej një nëne edhe një babaj. Ridvani I lindur në vitin 1925 në Shepperton të Australisë, na tregon se si është rritur në këtë vend edhe si kanë qenë në gjendje ai edhe familja ti ende edhe sot ta mbajnë gjuhën e tyre shqipe, ta ruajnë edhe traditat tona të lashta kombëtare, por ta ruajnë edhe fenë e tyre. Gjithashtu, siç tregova më herët, do të kemi një intervistë edhe me Ilam Bardhin, I cili vjen nga Elshani edhe studimet I ka kryer në vendet arabe në Irak edhe në Egjipt, ka qenë një imam edhe ende është imam I kësaj xhamie hiç më pak se 38 vjet. Ta ndjekim intervistën. Të nderuar shqiptar, vëllezër dhe motra kudo që jeni, kam derin që sot ta kem musafir këtu në komunitetin shqiptar në Shepperton, Ridvan Ahmet, I cili është lindur edhe është rritur në Australi. Preardhja e tij është nga komuna e Korçës, dhe është një njeri shumë I respektuar në komunitetin shqiptar në qytetin e Shepertonit. Kam derë që sot të bëjmë një bised me te në lidhje me komunitetin shqiptar në Shepperton të Viktoris. Mirë se vini në programin ton, zotri Ridvan. Faleminderit shumë. A na tregoni pak a shumë, edhe pse ju vetë keni lindur në Australi, për prindrit e tuaj, si kanë ardhur në Australi dhe A ju kujtohen do një tregim nga ta se sa ka qenë vështirë të udhtojnë nga Shqipëria për në Australi? E, babai erdi më pare, erdi ku ishte 16 vjetë, pa martuar. Ka erdhë këtu në Australi me vitin 1928. Edhe u martuar këtu pasaj. Po, javi një deke në familje, edhe e martovi gruan e vllajt që u martua këtu, që kishte 5 fëmijë me mami kishte 5 fëmijë me burrin e parë, pastaj 3, unë jam I pari, 3 Ramadan ishte I fundit, është Bedriu I mest. Jemi familje me 8, pastaj vet familja. Mami erdhi me 1939, edhe erdhi me këtë që e themi në kurbet, dhe që kishin mentim që të vinin pra. Edhe me atë mentim, nuk në linin të flisnim englisht të shpit, kur hynim të pragën e shpit, që hyrë e këtej, që këtu e këtej, toshin, të shqit të lafos shqip. Po se të lafos shqip të prejveshme, besa psa, a shu e mbanin atë traditën e gjumës, edhe traditën e të mare Fes. E, fes,
mbanin fejnë, po ata ishën vegjel kërë herë, dhe është, ta beshe sa 16 vjetë nuk është njëri shumë i ditur në anë e fejës, po e mësovi vetë vetën, papa, ishte shumë ma shumë. Nuk u lexonte, nuk shkruante dot kur erdhi, mirë po e mësovi vet. Edhe nga ajo, ne u bëm familje këtu, po me atë ardhi me dy vëllezër të tjerë, njëri u vrasi, si thash. Edhe familja Ahmet, ishim shumë të bashkuarit, edhe një daji për mamas, i ronin tokë, edhe me atë sistem, punonin, sa gje jetë në mjaftën para ble vendin e tyre, e këtu vendi buqësi, edhe ende me tonë pëse kanë adot shqiptarë dhe Shepparton? Se Shepparton? Po kur të avesh e sap, punë që jetë në këtu dhe Shepparton është si që e lanë bëshpi, edhe i vajti si pas si pas atë tradinë e tyre. Të punojnë tokën, po. Ata kur e rëtë sefte denë, babi, ardhë në West Australia, Perth, was I van the Fremantle, the Britain of Fremantle, was I van the event that you put your hapning puet per farmet, per farmet, priest in payment. But I know you shouldn't pump the prayer payment, but at the point of the Australia, at the edition per the pump. Me but I, the Yuantic Tay, ka pump the Melbourne. Po për Melbourne, pasaj arin që ardhë sa këtu dhe Shepparton, e jetë në punë, me letra atyre, ajdin këtu ta, këtu është si Shqipëri. Edhe, rastisja shumë, kur e bëjmë e sa përsej kanë ardhë këtu, ajo është... Ajo ka të regu babaj i juaj se si ka ardhur në Australi, a ka qenë vështirë të largohet prej asoj kohë nga Shqipëria dhe si ka në ardhur në Australi, ka në ardhur me anije, apo si ka qenë udhëtimi të tyre? Unë, ta themi historinë si që pashë unë, me 2001, ishte para herë që vam me zonjën në Shqipëri. Edhe nga tregon shpinë e babaj, ku është lindur babaj, me dy katë shpinë me tulla. Ta shi është 70 ca vjetë, ajo shpia. E me i toa pësaj kur e në Australi, si ndajnje këtu, qari beri që rinin këtu, unë se bëjnë marvesh, se ta rinin një qadere për thesi, dhe një rezervuar me ujë, që i danë si dhe për farma, si që janë për baktin, ma tanë ishin ato dhejnët ngordur dhe ujtë, kishin ngordur atje, këta pinin ujtë për këtej, po e valonin, të beshe sa, se ndajnje, unë nuk e di, se kur vajtëm dhe Shqipëria pa shpinë që e lajë, ardi këtu rinde dhe qadere, unë se di përse ndajnë, unë po të isha, unë vinja prapë, më të nesmet. Mirë po, një gjaj që i mbajti, dofta që kishte punë edhe para, edhe ata për atë punë, edhe kishim me të njëvdhinë prapë, dhe saj e kemi gjuhën e vesot, se nuk lajdinim të flisnim dhe shpinë, ashtu inglisht, delje jashtë, lëhosë të bashkë, Po, hujnë e këtu? Vete ushqe. Ashi, kur njësë me shkollë, unë nuk dinja gjuhë inglishtë. 7 vjetë isha kur njësa shkollë, edhe së dinja një fjallë inglishtë. Sa vjetë kini tash? Që kemi gjenë këtu në... Nolo, ju sa vjetë kini tash? Unë njërëm 75 vjetë. So, 75 vjetë ke jetuar tërë jetën në Australi. Si ka qenë për juve... si shqiptarë që keni lindur në një vend të largët si që është Australia me mbajt gjuën e përmendet se si prindrit e juaj kanë qenë me të vërtet janë munduar të arruajnë gjuën pasi në shtëpi është fol vetëm gjuar Shqipe mirë po kur je takuar me njerëzit e tjerë edhe ke filluar shkollën pastaj në gjuën angleze a ka qenë vështirë për juve si që ke lindur këtu dhe i rritur këtu me mbajt edhe gjuën, edhe tradita tona të lashta komtare, por edhe fenë. Ishte sa, e mbajment kur njësa shkolla, ati bashko me shumë njërës të tjere. Po në këshim mësuar prindit, që ne gjuën e keni, fejën e keni tuaj, mos dhjuën e qartë thonë ato edhe, e ben një farë, se kur ajo feja tyre nuk është feja e Zotit, ne ve kemi. Ate një gabim që e kemi gjithur që njëra, po kur vjen për koha që ata kishin shumë mera që mund përhapim dhe për ferat e tjera, edhe mos bashkoshim shumë, ne vinim për vizit e vetëm dhe shqiptarë,
vetëm të shqiptare. Te vetëm shqiptare, një shqiptari, shqiptarët e Shqipërisë kanë qenë shumë të bashkuar, di. Neve përpara jam vizitonim shtëpi për shtëpi. Nuk linim një shtëpi e shqiptarëve që nuk vinin përpara jam. Merte 2 a 3 ditë I otonim të tërë, dhe s'ka si shqiptarë si, dashi, po ishin goxha. Edhe ata të tërë vinin dhe neve. Edhe edhe pse keni ardhur nga Shqipëria, edhe keni qëndruar këtu në një kohë shumë të gjatë, e di që keni menduar që gjëja e parë që duhet ndërtuar që ta mbaj komunitetin së bashku, komunitetin shqiptar musliman në këtë vend, ka qenë edhe ndërtimi I xhamisë së parë që është bërë në shtetin e Viktorisë, është pikrisht në qytetin e Shepërtonit, e ndërtuar pikrisht nga familja juaj me familje tjera shqiptare që kanë ardhur këtu. Edhe mund themi lirisht që xhamia shqiptare në Shepparton të Australisë është xhamia e parë ndoshta në tërë Australinë që prej themelimit të saj në vitin 1960 deri sot ka qenë hapur edhe ka punuar prej momentit të hapjes deri tash. Kjo me të vërtet na bën neve krenar si komunitet shqiptar që jemi në këtë vend që edhe pse kemi ardhur në një vend shumë të largët si që është Australia, pasi që kemi qenë të bashkuar si që thate dhe ju vetë vetëm në këtë mënyrë kemi qenë në gjendje që të ruajmë tradita tona kombëtare shqiptare kemi qenë në gjendje të ruajmë edhe gjuhën tonë shqipe kemi qenë në gjendje të ruajmë por edhe fenë tonë që kemi trashëguar nga të tjerët apo na tregoni pak a shumë për idenë se si ka qenë me ndërtu xhamin e parë në Shepparton E kishin, kur bashkë e Bariami, për shembull, neve uhtonim në Melbourne, një falqim atje, nuk ku kishte gjami, po dhe për shpirë atje, në lithin njerëzi, a kishë avajtë me babanë disa herë, po nuk vinin të herë, pak vinin. Edhe, u bëj një vdekje këtu në një familje, edhe ishin mbledhur, si që mbledhin njerëzi, a kur tes njerë ju, të herë vinin atje, edhe ishin mbledhur në një vend, dhe një, dhe shpita ati, që ndrojë jetën, edhe ishtë në bushë me shqiptarët. A ti e tha një, neve në duhet gjamia për të arsye. E po që nuk, se mos e bëjmë, e unë nisa shumë, do të bëjmë, e po duhet të nisim. E po do mblidhemi, e do zgjedhim një këshillë, edhe këshilla pësaj ta ma përparat. A shumë njëvi. Nevoja në shtyvi, o neve, po prindit tonë, që da njësë në gjaminë, unë e mbajme të bitë që... Sa vjeqar ishe në atë kohë? Po, unë isha 8 vjetë. Edhe e mbajme të ta një, të në atë nëgë gjamija, edhe ati u laposënë. E besaj, ben një mbledhje, vandë ato mbledhje neve, vinja me babanë. Edhe zgjuatë një këshilë, ajo këshilë përsa e njësë jetë utimin e për të ndërtuar gjaminë, sefte dushe e vendi. Një shqiptari, një plak shqiptari të harovejme të shqiptari, Elias, Gjashero, po Qeripe, kështë e minë. Ajo kështë e vend, ja dëna, si të dëna, po, ja dhuroj atë vendin, edhe e zhjode ishte me të rezi se, po të bjen dhe qoshet ati e gjamia, ndërëtoshe nga kibleja edhe tamam ishte tamam e vendi atje edhe zhjuad atje edhe njësë në mblitin para të shumët edhe parave që u ngritë kjo gjamia u bepe shqiptarve këtu edhe ata shqiptarve që kishin lidhje me këta që rinin në Melbourne për shemu që janë ishin ja vlezër ose që janë bajtë në Melbourne po kishin lidhje me këtu edhe ata dhanë Po e shumë të, ajo është një gjithë shumë e kryesore për neve, se është e ben vete, nuk kur kërkuam për dojnë tjetër. Po të deshin njëzirat njëpnin, po nuk u përhap vetëm këtu dhe këtë vend, dhe u bërë gjamia si që është e sot. Po, ajo, neve duhet të fanderojnë prindit për atë, se ata ishën babaj jonë, për shumë kështë e 8 fëmi, një vend, huaj kështë e ardhë, shumë zorë për të rritur fëmit, të pëmonte, të bente, ata s'kishin e shumë, po pak t'i kishin dhamë. Ajo është një gjë shumë kërësorë. Neve sot, quemi që kemi, mirë po, asë njësjet, shumë,
Si jemi bërë ashtu si të shtrenguar. Shtrenguar, e. Apo na tregoni prej momentit kur është hap iniciativa për të ndërtuar xhamin që ishte 8-9 vjet vet deri tash që i ke bërë 75 vjet. A mendoni që themelimi ndërtimi asaj xhamis me të vërtet ka ndihmuar që me komuniteti shqiptar musliman në Shepparton të jetë i bashkuar edhe më shumë pasi kanë pas një vend ku të bashkohen, një vend ku të falen, një vend ku takohen me njëri tjetrin, a mendoni se ka ndihmuar shumë kjo xhami? Po shumë, edhe e kanë si ashtu dezembrit, edhe që neve bëjmë xhamin, e kemi. Edhe po ta bësh sa edhe këshilla bashkia e Shepërtonit, ndihmuan që e bën rrugën atje, ajo rruga që pederi, edhe nuk as gurishkë s'kishte. Shqishtin të mbillat atje kur binte shi sa ata kur bajo hap që hap në official opening e thonë jo hap ajo hapja zyrtare zyrtare i bën ato rrugët me jo me zip po me guriçkë edhe ata bashkia e bëri për neve di që shko edhe ata e kishin se tash i bëhet një xhami do një vend tash kanë shumë probleme që njerëzit nuk e duan that the call edeshin ne s'kishin problem hiç in fact neve kishim në fakt neve kishim më shumë njerëzia deshin të shikonin gjamin të beshe. Edhe ajo gjamia ishte, vetëm ajo bina ishte në të denta dje, dhe që e bërë me shpi, po duk që për anë e mbanë një gjamia dje, si një yllë, edhi. Edhe besoj që edhe i familja juaj dhe tërë shqiptarët janë krenarë që edhe une si imami komunitetit shqiptarë musliman, ku do që mbaj ligjerata, jo vetëm të shqiptarët, po dhe të këtjeret, ne mburemi të themi që Gjamia e parë shqiptare që është ndërtuar në Viktori është në qytetin e Shepërtonit. Gjamia e parë e cila është ndërtuar në kryeqytetin e Viktorisë në Melbourne është prapë gjamia shqiptare në Carlton, e ndërtuar në vitin 1963. Apo në tregoni pak a shumë tash në Shepërton prafërsisht, sa familje shqiptare gjenden? Nuk e di salam të im të drejtë. Prafërsisht ashtu në diqka. Mund t'jen 2-300 familje? Po, je, salam. Sa glab, 2-300. Duhet jenë, oje. Da që i kanë radhë shumë për Shqipëria, edhe atë shumë nuk i njohëm të tërë, për atë, ne i themi atë të rinë dhe të vjetëri, se të di ndasha shumë, se, po ata, me ata bëjmë shumë, neve, po bëjmë shumë, edhe shumë nga ata, kanë interes në të gjamit, po si feja, si qka, e prish në fejën dhe Shqipëri edhe me shumë kohë dashi që ti sjellë shpët, but e kanë akoma, e kanë të mendje dhe edhe janë shumë njerës që neve themi në kohën e Ramazanit, shumë njerës mbajnë Ramazan, për nuk e dim, kur me takosh me ne mbajnë Ramazan, mbajnë një Ramazan, e kanë akoma, mi po mërësa kohë, edhe ne atë situashë, punë kemi dashi, që t'i silin të tërë, dashi, ajo këshila që është sot, ja është me rini, vetëm Ramadan ishtë pëtak nga ta. Po, nuk i them që sa është, po edhe, ajo këshila, e kam vetimi shumë të mirë. E di që bënd gjera 30 shqiptarë, mirë, edhe ajo na duhet. Po, duhet të silin atë fejnë, në të radhë, se gjamia prefejësht, nuk është për... Tamo. Edhe është gjamia, edhe është vendit mbledhje, edhe gjamia jonë, kur falemi gjumanë, dofta keqenë asë keqenë këtu, pa ka nga shumë kombe këtu, tjera, vinë për Turqie, vinë për... Po, ku të mund, për Pakistanin, për... Indian. Shdo komp, ati kanë gjyrat të ndryshma, edhe plashkat të ndryshma. Ti si ishtë multicultural, si e thonë në shumë, se ditë atë fjallën Shqipër, multicultural, për kjo gjamia e Shqiptarëve këtu, mund jetë me multicultural nga tërë. Një gjë, ja them Ilamit, që ajo e shumë i hapur atë pra do gjërë. Imami duhet jetë. Pa tjetër. Edhe pse keni jetuar tërë jetën tuaj në Australi për 75 vjet, edhe prap jemi në gjendje të komunikojmë në gjuhën Shqipe, prap jemi në gjendje të bisedojmë për kulturën tonë të lashtë shqiptare, e di që kjo falë prindërve që me të vërtet ju kanë edukuar që sa rëndësi ka
kombi, sa rëndësi ka gjua edhe feja jonë që të mbajmë edhe në këtë vend. Çfarë mesazhi kishtëm ju jep fëmijëve të mi që kanë lindur dhe janë rritur në këtë vend, por edhe njerëzve shqiptarve që jetojnë në trojet tona në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Malzi, të gjitha ato vendet, çfarë mesazhi kishëm ju jep atyre se si edhe ata mburën me gjuhën e tyre, mburën me fenë e tyre, mburën me traditat e tyre, edhe pse jetojnë vendet tona, nuk do me thonë që ne do t'i humbim ato vlerat kombëtare dhe fetare që i kemi. Çfarë mesazhi kishëm ju jep atyre? Ua, mos e haroni tek nga erdh që rrenja shqiptare, e shumë kryesore me në këtë gjë. Se shqiptarët, edhe sot kur vëmë atje, e disa tradita kanë ndryruar, po gjene familjet janë shumë të bashkuar. Këtu po ndajmi pak. Ajo është një gjë që një kryesore që duhet ta mbajmë këtë traditë në ku jemi, për nga jemi, edhe fejen që kemi që nasoj prindrit, është një shumë e kërësore që fejen mos e harojmë, e ta shtojmë, se dë fund në nuk jemi këtu për nga herë, ne do vemë prapë dhe Zotit si që na bëjë, edhe ajo feja na duhet për ahiret. Neve këtu, këto gjarët e mund, janë dy gjarët, një traditat edhe fejen, ato dyja janë shumë kërësore që ti mbajnë njërësia. A që Ridvan, në emër timin dhe në emër të gjithë shikuesve që na shikojnë, falenderoj shumë. Falenderoj shumë. Edhe falenderit për kohën, shpresoj që takohemi edhe herën tjetër për të mirë. Falenderoj që e bën këtë puntin, se është një gjë që është shumë e kryesore. Falenderit shumë. Të shikues të nderuar, deri në intervistën tjetër, mirëmbetshi. Shqiptarët e nderuar, vëllezër dhe motra, mirë se vini prapë me programin ton Njihuni me shqiptarët në Australi. Kam derin e veçantë që sot të dëgjindem për para gjamis më të vjetër në shtetin e Viktoris, gjamin shqiptare në Shepparton, një qytet i cili është 2 orë jashtë Melbourne-it. Me mua kam edhe imamin e nderuar i cili ka shërbyer në këtë gjami për afërsisht 38 vjetë, bëhet fjalë për imam Ilam Bardhin. Mirë se vini, imam. Ju faleminderit shumë të tërbekimin dhe besarën që janë ardhë për të shikohë këtë gjami, të shenjtë dhe të vërtet që kanë bërë popli shqiptar pa kur një farë ndihme. Popli shqiptar në Shepparton që janë arë prej 24, 1924 edhe 1928, kurse gjamiën e fillon, këshili i bashkësis është formon 1953 në të cilin unë jam e lindur. Dhe para mëje ishtin një imam prej anës shkupit hapës Eminin, dhe pasën e mbas gjamiën, masi e mbaron nimi, u kompletuar gjamiën nimi e nëshin e gjerëzletën, por nuk kanë pas imam të regullt, po kanë farë për para turkesen, po masi komunisti dikojnë në Shqipëri, se këto ma shumë janë kanë tërë për Shqipëris, dhe nuk kishin mundësi me siel imam, pasën e bonën një aplikim, federatat me anën Arabet e Alit në Islami, edhe neve erdhëm me anën Arabetës këto prej 1908 dishën. Dhe këto nuk ishte pak, vetëm pak shqiptar, po neve fillon në për shkolla me mëso, fejen edhe kulturën shqiptare në shkollën e mesme dhe në tre shkolla tjera të cilat ishin qeverisë. Dhe vazhdojmë këto cima, këtë gjami për erra nuk ishte 4-5 popull shqiptar ma shumë tërqë, po tashti shikir Zotit, gjamia ka për gjithë nasijave, shqiptar, australian, malezis, indonezis, ashtu edhe të Evropës, dhe gjamia sot nuk i zë falen edhe jashtë gjamiës, dhe kemi vazhdu. Imam Bekiri mi tha, profesor, doktor, Imam Bekiri pyti qëfar uzime mundi t'i apin për njës. Gjithëherë është rëndësia me madhe është besimi, akide, edhe ibadë, edhe akhlak, edhe principle, the moral, edhe principle. Pa principe, njëri ju vazhdon si jetë e kafshëve. Po, kër i ma principet, atëherë ka integritet, dhe lumëturi në këtë jetë dhe në heret.
dashuria, lumturia edhe drejtësia edhe sinqeriteti janë ikhlas dhe pas në zemër, atëherë e vazhdojmë lumturien këtje dhe në ahiret. Ju faleminderojmë shumë që jeni ardhur për ta marrë këtë programin e xhamisë shqiptare, si sot jep një shembull jo vetëm Shepartoni, po tër Australisë edhe tër botës. Dëshirojmë lumturi edhe drejtësi në këtë jetë dhe në ahiret. Faleminderit Imam i nderuar. Para se të shkojmë edhe një pyetje mundësisht, kur keni ardhur këtu, si është gjendja e shqiptarëve, po dhe gjendja e islamit, pasi në atë kohë nuk ishte edhe shumë musliman të cilët kanë ardhur në këtë vend, siç dihet Shepartoni është edhe qyteti më i vjetër shqiptar në këtë vend, kur shqiptarët kanë ardhur prafërsisht 100 vjet më parë. Pra, kur ju keni ardhur në vitin 1982, si ishte gjendja e islamit në këtë vend? A ishte vështirë të jetohet si musliman, po edhe këtë rast si shqiptar në atë kohë, pasi nuk ishte edhe shumë shqiptar edhe musliman? Faleminderit shumë këtë pyetje, është shumë e rëndësishme. Besoj se njerëzit ishin shumë të realitet, edhe kishin shumë besim të fort. Megjithëse praktikisht nuk e bëshin, po ishte uniteti, bashkimi edhe besimi, trasti e kishin në zemër dhe në punë. Edhe kjo, shqiptarët e kanë vërtetu një moral të lartë, jo vetëm Shepparton, po ku janë gjindën në Queensland edhe në Perth, që ma shumë janë ardhët tërë për Mëriba edhe për Kensit, e kanë treguar realitetin edhe respektin, kur e bonën 75 vjetë para 23 vjetëve, e treguar që njëherë një shqiptar nuk është lëmruar në policën e viktorijës shqiptarët. Me ata kanë treguar se kanë pas një respekt të lartë. Gjithashtu, ku më bënë shërbime, gjithë në Australien, por nuk më harrohet në Wobbeton, që ku më bënë një herë, edhe kryetari policës foli për Nazmi Bilishtin, Nazmi Haliti, që gjuhën nuk e dishin, por respektin edhe integritetin e kanë pas të veçan shqiptarët. E dëshirojmë, edhe rinia janë të e vazhdu ashtu, se mu më knaqin shqiptarët gjithherë, ku më shofin në rrugë, apo në pazar, në market, Imam si e hello, rinia e kanë akoma për vazhdojnë atë respekt dhe dëshiroj gjithëherë të mbajnë këta. Mesazhi juar për ata të rinjt që i përmendë dhe vetë të cilët janë lindur edhe janë rritur në këtë vend, a mund na tregoni një mesazh atyre mënyrën se ju si keni qenë gjendje me mbajt edhe gjuhën, edhe fenë, edhe kombin, çfarë mesazhi kishim ju jep atyre të cilët kanë lindur këtu siç janë fëmijët tu, siç janë fëmijët e mi? Si ata do t'jen gjendje me mbajt edhe fen, edhe gjuën, edhe kombin në një shtetë të largë si që është Australia? Qëfar mesajë keni për ata? Thank you. E japim mesajën e Kuranit. Ikra vora bukull ekram. Rinia tashti kanë mjetët të mira edhe shumë kanë ma kolajlik. Neve ku kemi shkur me studiuar, janë konë më jetë a meshtirë, veçanërishë për flasë për vetin tim, edhe për shokët e mi që kanë studiur në kohën e komunizmit, neve nuk na ipshin edhe matër bicikleta, i automobila, Kur'anin e mashmi u sheftë në setëll që të shkojnë të abëjmë hafëzlekin e Kur'anit, se na kundërshtojshin. E tashti rinia duen, lexojnë të vërtetën, edhe të hullumtojnë të vërtetën, nuk mësohet me internet. Me internet mund është të mirë informata, po nuk mund është të mësohës pa u ullë, pa të studiu Kur'anin, edhe sunetin, edhe hadise, e të tjera. Duhet, ikra vë rabbu këll ekran, gjamija është për informatat e të vërteta të fesë islame. Pashku e jahse bul insenu e një treke suda, e me ndonë se njerë ju është pakur një farë pytje, dhe të pysin, Allahin të të në pytën në heret. Po, për ata, is fes elu ehle dhikr in kuntum la ta dhe mun. Imamat, shqyqyr zotit, janë tërë të kualifikuun, edhe të shkojni, të pytni, të mësojni, atëherë
Fes'elu ehle dhikr. Kur prishet olimpi, aj, automobili unë shkete makaniku, nuk shkete doktori. Shko, përfeje, shko të gjamije e mëso. Se jeta e jonë është e kufizor, edhe është limitim. La të drinë e sulmada të këti bogada. Koha është shumë e rëndësishme. Shizone kohën kur jeni të shëndosh. Shizone kohën kur keni kohë e mëse hubni kohën. Se koha është e vleshme që ka thonë në Kur'an edhe në vendet, është promisë Allahi vel asri në linsene lefi husër. Pa dalim bashibe, njëri ka bëhë beje për kohën, që koha është e rëndësishme edhe ju apë një këshilë rinjës, ju lutën të bashkoni edhe të mësoni të vërtetën edhe të trashigoni që thotë wa'adallahu ledhina amenu minkum wa amilu salihat. Që të trashigoni, Allah ju ka premtur që atine besimtarve që trashigojnë. Qka trashigojnë? Milionerët? Ferrari? Nejo. Minkum wa amilu salihat që bëjnë vepra puna të mira edhe besimin e vërtet, ata janë në vërtetën e Allahit që thanë pash një ditë janë interesant këta gjerat, njëri kur e falë sabahin, është nër sigurimin e Allahit për ditën. Ashtu pejgamberi alayhis salam. Ja, pejgamberi alayhis salam dhe sallam falej. E ka thonë që është në sigurimin e Allah. Kur je nër sigurimin e Allahit, atëherë je i lumtur në këtë jetë dhe në ahiret. Imam i nderuar, siç e dini, është edhe hafiz i Kur'anit, gjithashtu edhe ka kryer fakultetin e studimeve islame në vitin 89 në cilin vend? Në Kairo, Al-Azhar. Në Al-Azhar University. Sharia Amerikane. Pra, kem derën që ne si komunitet musliman shqiptar që jemi në këtë vend, edhe imamet që i kemi në këtë vend i kemi të kualifikuar ashtu si duhet. Edhe njëherë në emër timin dhe në emër të shikuesve, të falenderoj shumë imamin e nderuar. Faleminderit për ardhmën. Të shihni xhamia deri tash që ka 24 orë hapur. Këtu veçanërisht në kohën e vështira që kanë pas Somalisë, Tiranës, Shia ose Maturidi, neve akoma nuk i kemi pyetur se çfarë mezhepi. Këtu i kemi tërë mezhepat. Këtë xhami ka pas profesora, doktora, veçanërisht pesë audiencë ka kanë doktor Katani, doktor Fellata, e të tjerë, edhe profesor Arjani ka nënë një shembël këto si gjuhën angliste, e kanë marë informata të vërteta, poplë i Shepart, i Shepartonit, edhe janë të ditur nga feja sa kanë mundësi. Ju falenderin shumë. Falenderit edhe për juve. Edhe është hapër gjithër, veçanërisht në kohën e Kosovës, luftën kurban, refugjatët, këto është kanë e mbushur gjithëherë, u ishim prej bandiana, se unë isha përgjesh në bandiana në të kohë. Ju falem dërin të. Falem dërit. Thank you.